Në qofë se ka njëri që ka mohuar dosje ruse në mënyrën më të fuqishme dhe të përsëritur, ka qenë Sali Berisha. Se e thukë të se kektu. Kjo se shtu? Se shtu? Lidhur me financimin, unë të sjaroj ju. Hajde këtu. Se kryi ka fut duart në gjepat rusë edhe do shko, do të denohet. Kjo pun do jetohet dhe në fund. Hajde pa këtu. Se burimin parave të paguara mund t'ishte rusë. Në qofë se ka njëri që ka mohuar dosje ruse, ka qenë Sali Berisha. Pra aju që kishte shkruar Mother Jones. Partia Demokratike është financuar me para ruse, kjo dihet. Do të dalin gjëra. Fakt botërisht i njohur. Sa to janë të gjitha të përshkruara tani. Jemi duke mbyllur krijimin e grupit të ekspertëve ndërkombëtar, agjent nga Shtetet Bashkuara. Dosja Nick Muzin, me të cilën FBI do ta hap me siguri në kohën e duhur. Do të vinë këtu agjent të specializuar. E ka të hapur dosjen Muzin nga FBI. Nëse shkonte përballaj me ligjin. Do marroj këto tani. Duke u zotuar se do të ngrem një komision auditi, kërkojmë hapjen e një jetimit të plot që lidh PD-n me fondet ruse. Mos u ngusni se ka akoma. Cila është e vërteta?